I know, that's my A je të kuptu? No, Okej. Sot që jam kanë me ta që kanë rrethë. Po no, tash po thu mistake, amo you just admitted që është, this is the game, this is how it goes, apo No, den. jo, po- Se për shembull, bro, Jo, me Elin, jo, bro. Nëse ti, po nga veç një sen, nuk po them që ti me Elin, po përderisa ti po thu që është lojë dhe pe din ku je dhe po ankuesh që po ki keq kuptime dhe nuk po do me keq kuptu. Po kjo është Po bashkë tana, me arsyen që po hin emocionet tana, në lojë. po tana, masanina për shembull, ti je prapi e ki të njëjtën edhe afërsinë edhe më të madhe me Elin, që prap lën hapësirë edhe shumë më shumë e keq kuptu, automatikisht it makes sense që është it's a game. Tash ti a është natyrshëm. That's something që ju takon juve, se e di që keni edhe biseda që I don't even know and how that goes, apo then and I don't care, to be honest. I swear se it's something që S'ka lidhje. Si do të tit kë ai e kuptoj, është mendimi yt. Edhe është shumë në rregull. Unë me Elin seriozisht ndihem mirë. Ndihet mirë. Po të s'ka kur gjë të keqe, më ne? Exactly. Apo den, this is, që ta po du me, A di kur rrjedh keq? që ta po du me, No. like, se s'ka send të keqe. No, bro, unë e pendjej veten keq në momentin që personi tjetër lëndohet ose ndihet keq shkaku jam. That's when I feel bad. Po, okay, po, that's the exact moment ku ti, për shembull, edhe pse s'don mu një keq, prap lejon, I know. Okay, so you know. A janë të mijat? I know, Ku me but t'i lënë? I don't do No. that on purpose. A? I don't do that on purpose. Tash ti, that's diçka tjetër që I don't know, se s'jam trunin e gjithë secilit. With you two guys, O bro, We know po, that, s'ki nevojë për me na momentin, thonë. jam të fol me ta pret. Thjesht, po ta them. Thanks shumë. A janë të mijat atua? Tua, Veç lemi që më që të të na ja bëj një vend se s'po di as ku mi lënë. Prit, të pek, Hajt. Po që tu lej, hajt, as më su lë. Ai ka nda sa janë? Po 60, po tash vinë edhe shtohen edhe do e të mijat i kam qëtu në kapak, do më thonë. Okej, veç mos na bin të mijat tua të mijat. Oh, it's okay në fund ditës. No. No. Bro, Po tash ti s'po, që ajo që pe folët, që ata që pe thuajt, No, bro, it is. Unë e di që je tu interpretu ti, but trust me, it's not like that. Unë jam i pari që kam thonë s'du që të keq kuptohen gjanat. No, dhe ku, për deri sa unë kam afërsi me personin X, normal që do të keq kuptohen gjanat. Ti je në një format ku do të keq kuptohen gjanat. Of course. Kanë mu keq kuptu të ti, të unë, të secili Of prej course. nesh. That doesn't mean you're playing it. No, po tash shtruhet edhe pyetja tjetër që nëse ty të pengon që po keq kuptohen gjanat, if you want to end it, you can end it, and if you want to keep it, you can keep Exactly. it, as and you're I'm doing gonna it. end it now. Po nuk ka të bëj kjo, apo din se Unë e pe di që tu po çfarë du, po thu ti. po e But di. Even if I end it, Okay, oh bro, a di që it's like it's është shumë weird, unë thjesht im ka japi një opinion, no, I know. që për shembull, I know që you're trying Bro, në to drejtim make atjetër game and stuff, it's okay. Me të jo. Po jo me të, po your game, oh bro, jo me të, me të, me këta, me each other, në fund ditës, come on. Me kënd do me bo loj? Me mu? Me mu, of course. Po just lojën atë bo. Po, okay. If you think it, se jena me një loj, edhe jena lojtar, apo din. Ja, pa, I'm... Na e kena fol që për shembull ka me ardhë momenti me lujt e krejt. Po, In what way? It's up to us. Exactly. Po. Po, I know how things goes. Apo din, jam të të kuptu që apo do me thonë. Po thjesht, po do me ta make sure që it's okay. A din nëse ti you decide to, everyone needs to play on their own. Edhe pse kena lujt, nështë prap dyshja ka lon hapësirë me keq kuptu që we're together edhe njëni tjetrit u ka ja vjell spotlightin, apo din, se we can do better on our own. Respektin, afërsin, of course që e kena se you cannot like, shpuf, ajo të shpuf mundet me konë në naj bomb, if you hear something, ose nëse del diçka për shembull që kom thonë, ose që e ki thonë, that's something else, apo din. Po sa i përket për shembull që e the ma herët të fjalët e banorëve. Bro, normal që kur dikush ta bën komplimentin, edhe nëse ta thot në kuadër të lojës, ti je kështu, ti ashtu, of course që e vlerëson. Po. Apo den, sidomos të mirën. Po. Po, çka të na folet, I know where I stand. Po. Në raport me gjithë secilin prej juve. Apo den, kështu që mos mendoj që I like ka efekt, se ka pas që një muaj e gjys. Efekt mundet me pas if I start to notice something. Okej. Që aty është efekti, Po. që fillon me pas efekt, tona normal edhe senet që dikush janë nis me t'i thonë. Po kështu pak, tash një sekond. Që për shumë fjalë që kanë thonë, tash të dyve na kanë thonë që jena manipulusa ose shfrytëzuesa. Po. Okej. Ty ma shumë prej banorëve, mu ma shumë prej opinionit edhe të ose të publikut, Po. që më ka ardhur edhe për kjo që është të shfrytëzuar. A kupton? Because at this point you don't really know anything. No, unë jem të folë për këto, o Klod, raportin jashtë, opinionet që jepen, we both know, edhe s'po du me diskutu, se jepen edhe ka njëherë me ta, nëse jetu shku mirë, me të qu knej edhe knej veç për me pa çka i në gjendje me bo se kapacitetin. Po, është shumë e rregull ajo pjesë. Po, E thish po to, nëse mu për shembull personalisht opinioni i banorëve as i yti nuk ndikon tek unë. I know, I don't I know, e di, e di, I don't give a fuck. E di, I know, Se unë I know, i kam mendimet e mia në krye, I know. Edhe unë i shprehi. Që unë e ti jena gjindën mendimet tona shumë shpesh njëjta, it's another thing. Amo, për rreth situatave këto, ose raportit tonë, te mu nuk mund me ndiku dikush, nëse ti merr një kompliment më shumë, ose nëse e marrën nëse tu të me ndiku te ti, o ku me di çka. Bro, it's a game, it's a competition, deshte s'deshte, edhe nëse se pranon, I know, I know when kur të prek edhe kur s'të prek, trust me, edhe you know that too. Exactly. Kështu që apo din, 100%. Even edhe pse se kena fol, Because it's not bro, we don't know each other, po edhe e njohim një një tjetrin tepër shumë. Exactly, so it's nonsense. Po në funditës është lojë edhe lojë ka inati, ka mundet me lind xhelozia, mundet me lind everything. Po unë për momentin që I'm competing more with you than other people. That doesn't mean I'm That doesn't mean Kush? Ah. I love you. A ka më shumë ajo? E 60 ken, 20 ushtun, i bjen 80. Ti 80, qëtu 0,5. Se cili prej jush 80? Po? Nice. Edhe sasës do të më i dhonë 40. I mërë sasa më donë, po, boni diçka. Kush? Cigaret zeza. Cigaret të zeza. Ti s'pate. Të gjithë në 80 më duket. A më thjesht, this is it like, bro, I don't care. No, kështu. You can, bro, na e kena, qëre, I stand at some points, që për shembull i kena thonë fillim, what I said, që s'du mi përsërit, like, se it's obvious për tëna mënyrave, who did what to who. A din s'po du me lujtë në ato, I did this, I did that. Bro, when I came, I was with everyone like punching. Po. Me ty u konë personi, dhe me thonë që nështë mas 3-4 ditë ose hajde ta lujmë një jave, e kena pa që se vjen koha që you need to have someone me fol, jo veç për loj, po like to have deep talks and kuptime e krejt edhe të na same vibe, we clicked and everything. A din as nuk du mi hi asaj Qa kena bo, se direkt ose indirekt, ose kena bo, I gore, we know what we said. Tu nis për fjalëve që kanë dalë ti e din që unë e di, na e dim që ju e din. It started everything from the beginning. Në fund ditës. Po, thjesht, bro, veç po du me thonë që I don't mind. Nothing. Bro, ta kom thonë, e di. Beson. Unë ta kom thonë për fillimet, unë e muna me u zhgënjy, po I'm not gonna get surprised by anyone. Same. Se I know where I am. Same, exactly. Po den, edhe për qëta jo, ka jo vetëm këto. This is gonna be outside as well. Of course. This is real life at the end. I know. Amo, I know. Amo, une, bro, I don't care, to be honest. E di ku jam, e di, edhe, like, you don't have to feel bad for nothing from ditës. No, but this is what Then. you're getting wrong, trust me. I'm not, si që më fillove ti muhabetit, I'm not thinking something mes raportit tonë. Besom. O, bro, raporti janë është shumë okej. Po as të këndoj që o spotlight or something Raporti like janë that. është shumë okej. No, I think that ajo edhe të prek pak se I know like how you work. Trust me. E din, e din, Jo, okay, you cannot Okay, s'muna mu pajtu të kjo, të ky sen me ty se ti vetëm një që e kam menduar kur Olta më ka bë komentin. Ti edhe indirekt, bro, nështë personi që s'ja ka një, jom kun unë, se e kom dit how things jom kun mes neve. Për shembull, kur 80% ma kam bo që Klodi është ka shfrytëzan. And I know if you did or not. Bro, edhe mu Po. kam thënë banorët që unë jam ty në forcë ty. Po, But that doesn't change me. I know, not me neither, do me thonë, thash, mu mundet me ndru reagimi yt. Po, ama Edhe thash, po, I noticed, Nëse ti e kom- ke po. I noticed, I know, not distance. Cigare të bardha sot nuk vinë, kështu që për momentin do merrni të zeza për sot, edhe nesër se nuk kam pasur mundësi që të shkojnë t'i marrin. Po, e si me ba unë e dolqe që s'ka na heq? Bro, come on, Po pra, që si m'ja jo, bune i kam dolqe bërë që s'kena shtesë heq. ato, po ne kujtuam se ishim plus me iden dhe i kemi nda me njëri tjetrin. Po, më Kështu thonë që na tha s'kena. jep, a? Po, do më thonë i kanë pas shnjë edhe për neve, po nuk janë. Po. Okej. Kështu që ne do t'i mbledhim dhe njëherë nga e para tani. Jo, ajo tha jepuni nga 20 për momentin, për sot, se nesër do gjejmë mundësinë që. Okej, jep një ka 20. Po mbledhni jo. Po, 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 se tani sa më thirrën mua. No, no, Okej, nice, masi je... Tani ku, ku janë, po, të shkojmë vetëm një sekond. Po, s'po baj polemika për cigare, po është zotin. Benita. Edhe... Benita. Thjesht, do më thonë, bro, I swear, I don't know, unë e veç e di prej vetës. Like, I feel good with myself, se nesër mas nesre, e di që what I told you, I stood by that, apo den. Same, bro. Se, I didn't do anything. Besom. Apo den, okay, you can talk and whatever, po thjesht, Bro, kështu, të seriozisht të puna e pikut këto spotlight and these things, e, realisht na kemi, do të me thonë qartë, Bro. okay, kemi pa mesazhe, sepse janë Po. kanë do gjana që ti nuk mundesh me thonë që nuk kanë ekzistu, ama në të njëjtën kohë, that doesn't make you the winner, kjo është me etapa, Bro, edhe this is the preferencat e problem. Se për publikut. shembull ti veç sa e ceke that doesn't make me the winner. I'm not saying that that makes me the winner. Për Jo, nuk momentin, thash- no, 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 I mean jo the direkt ty. spotlight. No, no, in, okay, I get in it. general. Po, exactly. Është me etapa, siç ka Po, thënë I know Olta. exactly, bro. Sa ne dojnë jo, jo, then, po ti like you can't you can't uh, s'mundesh me menu për javë qysh ka me ndru pas starting taking No, I'm actions. not exactly, I'm, I'm, And I, bro, unë jam I sot. swear to God, gjithë muhabet se kisha bu bash rastisht, ose edhe, edhe në ato ma herët, Ja. në biciklet. Because I, s- You sense change. yeah, And I Which is answer, completely fine. and I answer with no. Po, okay, And that's you'll see. different, You'll different, see. different thing. Apo then, I'm not like the change, you go there. No, bro, I didn't thjesht, if it doesn't come naturally, nëse për shembull, I appreciate it nëse ty të vjen për shembull naturalisht, naturalisht, it's up. naturalisht, naturalisht, I appreciate it për shembull nëse më shumë vjen naturalisht me nejt në mu një unë, se sa like to I know that you don't do, po po them, apo den, But this is me- what you're me- not me- getting. Uh, kështu, unë nuk, te kjo pjesë për shembull, unë, nëse jam i përfshim prej emocioneve, ose prej mendimeve, prej jetën jashtë, I don't work the same anymore. Bro, I don't, uh, atë pjesë as nuk e përfshi unë. E nëse ti men, o, kështu, po ta them edhe një herë, në kuadër të lojës, nothing changed in our friendship, as you see it. Se ti e jetu po pak ndryshe tash. Because you saw reactions, as you say, Po. ama mendimin tem nuk kanë qenë like I wasn't here with my mind, like here at all. Kështu e shohone të e di trunin tem. Uh, this is not to justify it, Jo, more, you can say whatever you want, apo den Ama- thjesht eh, nuk, e, mm, s'po di qysh me ta thonë, it's not something që unë e kam pa, ose që kanë ndiku fjalët e tjerëve te une, ose unë që po, po mashtu spotlight ti, or something like that. Se cili këto e tregon veten si në provokime, si në reagime, si në debate, si në funny moments, si në çdo gjë. You cannot steal what's meant to be mine. Of course. I know. And, e njëjta gjë, apo kupton? I know, I know, I know, I know. Tash mu që më thonë, ban, ty të thonë Klodi po shfrytëzon, mu po, mu më thonë ti jetu i dhënë tepër forcë. Po. I don't care. Se mu vetëm kanë thonë jetu ju dhënë forcë, këtyre dyve. Po. Because you're carrying too much. Po. Which I don't Okay, I care because I want to. po I know, I know, Kupton, po. se është diçka që ka ardhur natyrale, se mu milionë nuk ka lind prej fillimit edhe me ty. I You know, I know. Bile milionë më ka rrjedh ala pa fol me çikën, as emrin se ma isha men. Po. And I was still there. Apo kupton? Po I kjo është know. që, që po du më shpjegoj edhe rrugëtimi për shkak i raportit me saj. Unë ja kam nis me po atë njëjtën qasje kam pas prej fillimit me mbrojt. And I've done it until now. Ama unë nuk du që ka që të lëndohet. Now, today I understood it's the first time I saw her with blood for me, and I don't like that. Because that means I'm doing so... Unë e fajsoj veten. Në një aspekt. Ama në tjetën kohë e di që këtu jena. I can't escape that. Apo kupton? Yeah. Like, if you like someone... It's a game. If you like someone, për deri sa ti për shembull ti rish larg, e sheh gjithsesi, unë besoj që prapë se prapë ke me pas simpati për ta. Po I know, jo, jo, that's for sure, oh, Gabimi bro. jem Si ka të... qenë që ajo, unë e di, ajo për shembull, mbrojtjen që unë i kam dhënë një farë aspekti, Mhm. ajo ka interpretu si Bro, po që është edhe një sen këtu. Like, ti, Nëse, like, you can play with someone në demi një pikë, edhe e she. Nëse ti s'dën me u keq kuptu mo, you find ways to how that, e di edhe këto, trust me, you can cut ties. Tashti, Now you mean? Ë? You mean now? No, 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 no. Në përgjithësi, për shembull, nëse ti e vren që i ka lëndën dikën, se gjithmonë pe thu që je në lojë. But she never admitted it, o vlla. Bro, pa marrë parasysh, pa marrë parasysh, she's, po të kuptoj që apo do me thonë, apo din, po prap, I don't blame Eli that much. Nëse ka hapësirë për keq kuptime. And I don't blame her either. Apo din, se për shembull ti je ai që thu, po nuk du që si sena, nuk du për shembull me dalë me kësi sena në prime, kështu bla bla bla. Që është komplet sen jot. Yes. Po, ato edhe kanë loj. Po, okej. Po, njëjtën kohë, me një anë, nashta edhe indirekt s'besoj se you're, I know what you're, a din, you're smart, e din edhe ti veç apo bën, plus për veç faktin që e din ku jena, indirekt ose direkt po e tham, you still want that. I really care, bro. Po, I know that you really care, bro. Po, if you don't want to misunderstood, you have to make things clear. Edhe masanina, like hurting ose hurting kime, nëse if you really want to not to, apo den, po të në nëse e bën për shembull me mu qatë, e më lafa dhe në bicikletë, se whatever, se tash prapë i bjen që pse him këto, it's okay. Po nëse të për shembull e bën me mu qatë, laf, qështu, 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 qështu. Po fuli, unë e që shoh, me Eli që you don't wanna hurt her and stuff. Të i di që është njët Eli, and then you still, because, oh, s'po di që është me e thonë taman, nëse ti nuk dënë që Eli me keq kuptu që të raport, po prap i qëndron edhe ma afer, të e pas parasysh që qysh nihet, she's still falling, because o ka e merë komfortin të një person që e din që s'mundet me pas. You know what I mean? She knows that. She knows that, I know. And she's still doing it. Edhe nuk besoj You both know, guys. Po, nuk Apo den, kështu që it's okay në fund ditës. Po, sinqerisht unë ta them, I don't honestly, edhe të formet, unë nuk besoj she has feelings. Unë i thash mund me konë edhe. Simpati. Or it's jo, ata nuk e din, because she doesn't really know. Ata nuk e din, bro. Unë se di what Eli truly feels. Çka muna me po, është po që ka pëlqim për ty. That's obvious. Që s'unë e thët direkt, është diçka tjetër. Për shkak të moshës, të rrethonave, nuk dën, apo din se është tepër çike mirë. Është. Edhe nuk dën, apo din, po që ka pëlqim për ty, e din krejt. Which is completely okay. Po, tash përdejsa ti pe thu që it's a game, po still nuk po do me e lëndu, it's a game, po nuk po do me e lëndu, po this is how the game is. You know, it's s'përputhet absolut kur gjo me njëna tjetrën. S'po du më keq këtu, po prap vazhdoj ty pas raport. Që lën hapësirën me keq kuptu mas pari edhe Abdin, kështu që I think it's you both you guys are both okay with it. Apo den? No. Edhe pse ndodh që ky sa për shembull, No, unë e thjesht, po e kam biseduar edhe sot për herë të fundit me ta. Ai nuk po du që ajo mund ndje keq ose që me ken unë shkaktar i I don't know, bad moments for her here. That's it. Unë e kam nejt me ta, ama unë ja kam pas thonë, bro, unë e shumë Bro, unë e shumë mirë ja kam thonë. Në fillim, e kam pyet. Bisedën e dytë që kam pas, i kam thonë, nëse ke simpati, ndaj gjanat. Because this is not a thing, a din. Edhe i kam thonë, bisedë të i kam thonë, nëse, prit, kam provu një herë me ju largu dy ditë, and she was like, she didn't like that, a kupton, ndihet e keq. I could see that in her eyes, se e kuptoj nëse ndihet keq. Unë e kam folë me ta, i kam thonë, a dëshiron që raporti jonë të ndryshojnë? A ke, nëse ti, i kam thonë, du të me kuptu ti çka, për ty, a preferon që unë me t'u largu, apo që me vazhdu raportin tonë shoqënor. Okay? And she doesn't mind. Tash, nëse ajo is having more sympathy for me, s'po di asun çka me ba vëlla, se unë jam mundu sa do pak unë qëllimin e kam pas të poster, atë temen. Amo edhe e di që ty nejt me ta, ja kam ndoshta shtu simpatin. Obviously. You know? But I didn't do that because I want her to. S'di qysh me të kuptu. A e mu pëlqen shumë si qik, but it's friend, bro. A kupton? O, unë ty, I care about her. O bro, që të na e kena folë që 101 Po, pra, herë, edhe e di që you see her as a I'm friend. just explaining Deri që you. tash po foli se what's gonna happen, You never know. You never know, apo din, which is completely fine në fund ditës. Po, unë e thjesht po foli të qa ja, që qa ti po dën edhe qa ti po bën. Yeah. Po, bro, I... Apo din, Bro, unë të kam thënë nuk po du me pas keq kuptime, but at the same time, unë I care about her dhe e di që këtu kam me pas keq kuptime, çfarë do reagimi që unë do të kem. yes, that's Ne, a you're fact. never right. That's a fact, I Po, pra, know, pa ti nuk mush me exactly. të thënë nuk jetë ty ec, qysh e thu. Jo, s'po të them. E, Qysh ta? S'po përputhen që the. Po dhe ato që ato Yeah, but sene it's që... not like that because anything you do, you're gonna get criticized. Do Of të ketë course, of keq kuptime. course, bro, ama për shembull, edhe do sene you cannot, në mundesh edhe mos milion me pas keq kuptime if you want to. Trust me. Apo dhe- nëse if you really want to, if you really want to, if you want to, është diçka tjetër. Në këtë rast ju. Po, ty vetë ka shtin këtë me dolqe. It's okay, po po that's not po like I was jena kona na që s'kena lon hapësirë të na masanina because it's clear. A e të Po, kuptu? a peshe, po... Edhe Qërë që mundet me ndodh pa pas për shembull tendencë me e bo, mundet se jena në Big Brother. Po. Po tëna, a do me vazhdu, a nuk dën, it's up to the persons. Exactly. Which is, për shembull, from both of you nështë do e shëni që that's- you want bro, that, no, edhe that's- which is completely no, but fine. that's why we've had these long talks many times, but still we had to come to today për me përfol edhe një herë. Unë i kam thonë edhe asaj. Unë i kam thonë, bro, it's not the first time we're talking about this. I know, I know. Bro, I didn't, Ama it's, nëse, bro, nëse unë e ullem me ty, ti më ullem me në kuptu që ke simpati, but you're not like, edhe she's the first one who says, as nuk pa i lidhe big, as nuk pa i gjë, like, she knows Mhm. she wouldn't do this. A kupton? Tash, nëse ti ban bigun e pranon me pas simpati për dikan, that's your thing. Po s'kam çka me të bo. So në këto jam, derisa të do në publik unë e me kënë këto. But I'm not doing it to hurt her. And that's when I feel bad, because I feel like I hurt her. Edhe pse në të njëjtën kohë jam mundu edhe me përgatit ata, edhe me i thonë, like, tell me what's best for you, because I don't really know you. Tell me how to, që mos lëndohesh. po, Se, bro, nëse kena nejt bashkë, ka qenë, like, unë e shtatë me tonë, nuk rri. Unë e mbrama aty vetëm për një bisedë se ma të hoqi vëmendjen, se unë e kisha mendjen. And I told you, but I didn't tell her what I was thinking about. A kupton? Mo jam kënë aty, edhe ma të hi. Më falë, e kujni të qajnë të bo qika jo. Beni, oj Benita, e qajni të bo atje? I'm not getting something, qajni të bo mëne? Shumë bukra, edhe pas kanë një jetë tepër. Kur? Ah, Nëse. po? Edhe kaq, I've tried, bro, and not damn No, bro, në veç u nisa, like, piq asaj situate, like, you guys don't wanna, stoni me pas keq kuptime and everything, you wanna cut it. But we still ha somehow allowed to. Exactly. Apo And dhe. that's our fault, both. Because we're in a game. Yeah, I didn't do that for game. On, Pse ti po e përmend, but I didn't do that for game. Po ju ti ma herët ke ai që ceke që I know what's this, bro, it's a game, është format që everything is kuptu është që whatever you do, it's a game. Në një No, aspekt, No, like, but no, je të drejtë këtu, bro. It's not like that. okay, e Momenti qysh ta, që më e thon, qysh ta, po, unë po, të- ma herët. Po, po, ti e shumë mirë kuptimin që kjo. No, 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 qysh ta ma herët? Unë tash këtu jemi në një format ku çdo gjë që ti ban keq kuptohet. Po, Yeah, that doesn't mean I'm playing it. bro, we're part of the game. Po, Kështu që nëse ti e bën qatë sen, I'm edhe playing pse it, s'do mu keq jo në kuptu, mënyrë direkte. deshte, s'deshte, po dhe, pra indirekt kemi mu keq kuptu. Po, like, being, Po çdo gjë ka mu keq kuptu. being i vetëdijshëm që ai të bo. Yeah. So, Yeah, po unë në atë temen, unë nuk mendoj që kam lënë aq shumë Kjo tash na e hapësirë. din fort mirë se më janë nisme që të sena, më jesim deri në sabah, like, Po jam të Bum, thonë, bum, bro, bum, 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 unë e bum, bum. di shumë mirë që në atë temen nuk kam lënë aq shumë hapësirë për keq kuptim. Kam pru diçka, po, kam pru, po. Sot, në lavanderi shko këshyre. Unë në atë temen, mendoj. tani që nuk kam lënë. Bro, në fund ditës, kjo është diçka për një vetë që ju takon juve. Thjesht, se janë nisën për raportin e, raportin e tonë, mos pare. Edhe asaj, nuk më ka pëlqy fakti që vetë i kam thënë asaj për shumë, mos i bisedoj hiç këto gjëna, like, we're friends, keep it like that. Nëse ti ke diçka me më thonë, më thu mos. Like, there's no need to make it a theme here. Edhe të njëjtën kohë, ajo po bën biseda, edhe mu po më qetë në pozitë vështirë, sepse ti din që këto biseda herë ta bën ka me dalë, edhe kjo situatë ka me dalë. Of course. Bile, this is what they're waiting for. You know. Po. And one, with this, jashtë e leftë. I know. And if she gets hurt, I leave immediately. If I Yes. receive something from her, të më thonë, something is not okay, I leave immediately. I don't give a fuck about the money. Okej, amo, Edhe gabimi e kam bë unë. O Klod, po a di shu puna? It's not pre që, okay, that's something to you, po I just, bro, nështë arsyeja që kom klik që ka shumë me ty është kom për shkak të inteligjencës emocionale. I know, I know, because ta di kapacitetin në how we clicked, se për ndryshe s'kishim mujt me pas një raport që jena kuptu, ose ka raste që edhe jena keq kuptu, nështë për disa që we thought që it's like click, se s'ki mujt me fol ma shumë, po, te kjo pjesa, I just think you're so smart and you know what you're doing and it's okay në fund ditës. Edhe arsyeja që I'm talking with you right now, është për shkak që I noticed the sene. And that's what I told you që për shembull when I see someone që I appreciate, ndoshta ka raste që duk na i tepërt, po cause I know you bro, se Elit njëjtin sen ma tha prom. Tha I wanted to be alone, tha po nuk desha me kom vetën. Tha desha me marrë dikush që u kon të nejt vetën që na dy kem atë. Kur? Për mram? Për mroma se di kur valla, para prajmit, as po di. Që ke Eli vetën, të nejt që na dy ulëm knena të babadimri madh. Që Eli ka atje, nashta mas bisedës që e keni pasës, po di, jashtë, diçka që shtë. A do na vinë cigaret tona? No, oggi no. Devi chiedere 20 sigarette nere, devono dartele. 20? Po. Come 20? So. 80? Poi na vin nesër. Ah, na vinë nesër. Hej, ka sot që pastaj gërta me adhona këtyne? Ka 20 keni më na dhon, sa për sot. E sa vazhdo. I just, se di. Kërkoja ti. Gjithëve. Unë jam, Nga një Bro. kokë. Se nëse për kur kanë s'mo e kuptaj, when something's off, No, kërkoj një herë në raport me ty, I know. Për që ka cat një, Jo, në raport mes nesh no, trust. I know. Çfarë po bën? I don't know, I just sense they, Diskutojmë. like, nështë pa dasht me ra shumë të sy, apo then I was like, bro, if I care for someone, a, unë kum mundu me kom për shembull me ta, and everything e krejt. Apo din, po if I see që për shembull, because I know raportin që e kena pas dej sot, and if you wanna like start me bo diçka në vete, nuk do me thonë që like you're turning me, o vlla, like, s'du me pas më kur gjo me ty. Nas s'du me pas kur gjo me ty, like, I don't, I wanna play tash më pa, no. Bro, you can't, apo din, po, I just, I sense it and I came here. No, no, it's okay, appreciate it. You know. It's not like that. Po dhe pi mëngjesit, do të thonë, I noticed pak. Do të thonë veç arsyeja se një klot që unë e kom njoft, Okej, ti po thu që një lëndrim s'kish reagu qashtu në qatë mënyrë, po no, ti e din që ai reagoj se jam shumë direkt. Po, Edhe ama arsye unë që për shembull ti tash trëq, ke veç mos me lon hapësirë për keq kuptime. Edhe kur ma bune ti do me thonë të e pas parasysh, nëse if you really know me, e din që atë sen nuk e kisha bo. Po, po, dhe e, ta them tjetën sa, e, if you really know me, you wouldn't take that as a pyetje tendencioze o diçka tillë. No bro, your reaction o kon like cold feet se mu unë e fola me Elin nuk mu dëk. Nuk më tha që Më është shpjegoj ajo, Po. e pak ndryshe për asaj që Që më më tha ti. shpjegove Edhe ti. Faktikisht, edhe ajo ta tha, mënyra që më ka ajo mu nuk është e njëjta siç më ke thënë ti. Yes, po ti e din që i thot senet Eli, që i tham unë? O, exactly, po unë nuk thash që je të më rrajt aty më gënjë. No, të më rajtë të gën... Jo, jo, unë nuk po them që ti the, po ti është mënyra që e the, mu pak a shumë la me nën kuptu që. Are you trying to pak me na? Yeah, that's you though. Bro, that's not uh, that's me, po of course that's me, se Po pra, pa, ajo është qysh ti interpreton. And I can't do anything about that. No, of course, po njëjtë edhe unë me ty e kam. Po pra, po unë po unë e jemja është me ta shpjegu. And then it's up to you. Po dhe jemja, edhe jemja është me ta shpjegu, bro, po I sensed it, you know what I mean? Okej, po pra, po unë ta thash, ta kam shpjegu. Se, I was just like... Nëse, kështu, nëse... Se di. Une, sidomos edhe të analiza lojës e gjithçka, nëse ti mendon që unë të baj ty një pyetje tendencioze në këtë pikë të lojës për raportin, për këtë gja, you're considering me very weak. Honestly, po ta them. Qysh very weak? Në aspekt lojës. What do you mean by that? Që nëse ti mendon që unë e mbrin mas një 4 ditëve, me të bëu ty pyetje tendencioze. Uh -huh. Të me që po dyshoj që ti po manipulon diçka. Po. Të unë të e gjona. Ti nuk më consideron smart at all. No, you know that I consider smart, po dyshimet, no, no, trust me, and you know that too. No, no, it's, it's the same thing. Se jena me një lojë në fund ditës, do të këtë sene kena ditë që like, bro, it's everyone for themselves. E që të sene tash mja nis, mja thona njëni tjetrit, është pak boring se e dim how things, që e dim që shkojnë senet. We know how things goes. Here, sidomos. Prej momenti që na flasim, edhe i dim që nuk kemi një kohë për momentin, për x arsye. Nuk fe mas 4 ditë, unë kam shumë gjëra tjera me të cilat më kap, nuk kam nevojë me shti pyetje tendencioze, sidomos te raporti juaj. Oh bro, you can, oh Klodi, po që të qëndron ajo që you can say it, but how you react mund të na mblen me nën kuptu që what's happening, edhe për qëta e foli, me pa like what's happening. Ja, okay. A je të e kuptu? A jam ashtu me të shpjegu, po... Se që the ti që I don't trust anyone, I don't trust anyone either, edhe you know that too. Pa më parasysh që kena fol, funditës it's a game, që që se cili do me outshine tjetrin për me mrita ajo tjetra, exactly. që është completely fine në funditës. Po, kjo është në rregull, po se cili e bën të vetja. Unë nuk jam të e bo për me qitë ty, unë e baj maksimumin tem. Oh bro, I'm not saying që e ka e bën me më qitë mu exactly, më ka e bëj që you need to po, play also për vetën tonë. I'm, exactly. I'm not saying që ju kam bën keq. Unë po, unë si më ka thënë që like, you, you do me lut vetën që i ka do me mbuti mu keq. No. You, si ka, s'mu së më bën keq. No. Po like, you did, you do this. Ku është Benita? Me lulëzu, o vlla, qysh me thonë ma shqip. Po, më, në momentin që ti mu sinqerisht tham më parë keq që ke menu që unë të kam bërë ty një pyetje tendencioze. Po dhe mu për shembull ka ardhur keq që me reagimin tënd, ka lo me në kuptu që like ti po menon që unë po du me I don't know, it's uh, Nëse ka ndodhur ashtu, okay, as nuk po du me hum tepër energji. A vërtet se unë për një Klodi që e një dhe që tash, ose për shembull, it was nothing o kun e momentit, po like do sene të lojnë me në kuptu për shembull dhe reagimi me me çokol me çokoladë kështu like. That was like seriozisht po ta ta shpjegova po. I know bro, po për shembull, a di çfarë puna? Moment. Unë e kam vazhdu për shembull me ritmin e njëjtë, po I didn't get the same lately, the same Në situata, kisha thonë. Po dhe në situata se ju krejt. I told you në momentin që... Ama në situata e që ajo më le me në kuptu like, okay, is there something shifting, which is completely fine if it does, o vlla. Like yesterday night që thash atje, bro, if... Nëse unë kam përqendrimin aty because I was seeing she was not good at all and I was giving her chocolate only to calm her down. Po. Se unë e kam po sa keq, realisht ta kenë mram për atë situata jo. Në momentin që ti më thu, ah, thank you for the chocolate, I know you always make those jokes, po ka njëherë mundet edhe me të hup ai moment që ti nuk e konsideron. Po. E në momentin që të ofrova ti nuk e more, mua ato e merr keq. Po so nëse dit, I didn't know, apo didn't, I wasn't expect, Exactly. like I was expecting një, një reagim kështu, edhe do me thonë, arsyeja që na me Elin e, e nisëm prom një bisedë, ke që, a mos jam të të pru, vlla, se na, unë, unë me Klodin, bojna për shembull, kena bo hajgar dhe në nivel edhe ma të ronë, Po, shumë. se sa që ajo, like, Po, shumë, shumë, shumë ma të ronë, edhe prapë kena kuptu një një tjetrin. And I was like, that reaction, No, okay, you know I what understand. You, and you know what you didn't get in that moment? Është thjesht fakti që unë isha tu mendu tjetër gjë komplet, sepse ajo kishte një No, but I situatë. still, I still, no, no, I, unë prap e kuptova. Po pra, Unë prap e kuptova, po prap reagimi yt, po, I was like, no, mu merr keq sepse unë realisht më seni, kur unë Japon aso, jo, është i the, thank you for the, unë ta, ta ofrova se as që kisha mendin aty, e ti ma refuzove. E Po. that's not good for me. okay, po na e kena bo qatë sen, like, me, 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 me Të ushqimin e jo, if you... I don't think. Nëse ndoshta edhe jo, ka mundësi, s'po du me gënjye. Jo, s'po du me gënjye. Bo, a din se si jena të fol për ushqim, jena të fol sikur për qita, s'ka të bëj me ushqim. A din, jena të fol si për shkrep, si për një jastëk, si për një sen, jena të fol për nivel të hajgares që e bojna. Po, po refuzimi i asaj pjese, në afekt, kur je në afekt për diçka tjetër, nuk... Normal, bre. It was not really... S'di më la diqysh keqardhje. But not be, but because I was not getting your joke. Bro, Because I was thinking about e something para, else. okay, I understand you se s'ki pas kohë me menu, po like, do you really think I get mad për një... No, it's okay. Come on, apo den? E, është e jotja aty mëse ne me diskutua, mos me diskutua, like, it's all fine. Thjesht unë, unë e jemja është ty me ta shpjegu. Mëse ne ti vlerëson shpjegimin edhe vendos e merr për bazë, nuk e merr për bazë. Unë e përmram ta tregova. She was not Unë thjesht mendova aty. E kur the ti ashtu, when you made that joke, I didn't get it. Okay, And okay, I okay. felt a little bad. Okej, po të na, edhe mu për shembull që të sene, like, pak, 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 I'm like, okay, what's really happening? Apo din, se, se s'po du mu bori për sërec. Thjesht po nisna për shembull që kena shku dhe në pika ma, like, which is completely fine fund ditës, I know, edhe nuk e mit hatri. Thanks. Edhe, edhe për shembull fjalë që we talked në fillim e kështu bro, they still stay. For me, Për mu. 100%. Për mu. I don't mind, seriozisht. Për mu. Like, It's a game. Sure, sinqerisht ta them, a, nuk kam edhe kur e kemi ndërtu raportin, të kam thënë herë ta vonë kam nanu me pas keq. Bro, e kem ditë këtë sen. Sepse ti nuk mundesh një situatë tillë me pas një raport Pa, o, 100% të pastër, pa keq kuptime, pas e, si duhet nuk ndodh jashtë, le mo këto. You know? I think, unë mendoj që të ndodh edhe jashtë. Se cili. Po, mërë ti me shok prishësh se me njerëz që Jo, like e pini kafe një herë në mujt Exactly. e që si jona she. është me analizu, me kuptu, me reagu, me diskutu edhe pastaj me vlerësu, do të thonë, what's your decision? You know? Bro, Jo që po ka një decision me marrë, because I don't think there's a decision to be made here. Like, no, I, I decided like, I didn't, për mos me, Maybe I'm changing the bed tonight. Maybe I'm changing the bed tonight. See, I still get it. Change it, hajde. Jepi, jepi. Provoje. No, bro, I'm kidding. S- Të kjo pjesë. Ku ma hape? Po më leni mërë se jam të bisedua. O të marr... Shishi. Direkt, Traumat. Po kur të kem goditë drejt? O, o, I'm playing. Teze. Uh, change it. It's okay, bro, change. Ë, sa veta? 11 veta? 11 veta, 40. It's hard, bro. It's not easy, besam. Zemra, do t'jap dhe këto, se di që A kemi sërën e gjatë tjetër? Hmm? A kemi sërën e gjatë tjetër? Is it like okay for you? Kemi Ma kite? Ha? Ma kite? No, pasha zotin I'm good. Okay. I'm not kidding. No, ti është i ta dishta me folë që like I'm sensing pak Yeah, but are you shifting energy. okay? Do you think my explanations make sense or not? Bro, that's, you know, tashti unë nuk du, like, okay, we talked, ose like, now, let's, let's continue, a din, Like nothing. how it flows, o vlla, Exactly, yeah. a din, I don't, s'du me forcu absolut kur gjo, në fund ditës, se s'është që ka ndodhur ndaj sen. Thjesht po them, Thjesht, unë ti thash dhe gjane që, unë vetëm po them sqarimi, a tu dukt diçka që mund të merret për bazë, mund të vlerësohet apo jo. për disa gjo, për disa gjana po, për disa I still stay të që ato që i thash, apo den, which is, it's like, oh bro, I don't know, s'po di që me ta thonë, pa ta thonë, pa I do get it. Tash s'po, sa dush, I don't know what nëse nuk e thon. But I kinda know, yeah, and it's not that. Trust me, okay, now, atja është diçka tjetër, apo den, it's not that. ajo është diçka tjetër, bro, ama, thjesht unë, Ka janë të shku mëre? thjesht unë e shë qështu, apo den, tash ti vetë se folën, I cannot say that, edhe jap shpjegimin tënd që, like, okay, tash, yeah, I agree with you. Se still... Po nuk thash do you agree or not? No, no. Mund ta po- vlerësosh ti sqarimin. Unë të thash për ca gjona, po, Po, bravo, like, okay. po, po për disa I still have my opinion në fund You don't ditës. have to agree. Exactly, se I have my opinion që e kom ndërtu nështë jo rastisht, edhe jo për një situate ose dy, po. Analyzing, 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 apo den. Edhe Ndoshta edhe opinionet e njerëzve kanë ndiku në mënyrë indirekte. trust For as long as you me, say bro. no. Ha, zot e mruj. Ha. Qa? Më rezulton që E qajnë- që t'ju japim në një paket, do t'ju japim gjithë secili nga dy cigare. Po. Bro, you can take sa du Që shpejt doni me mija dhënë, dhe. jepni për... Gjitha bashkë. Qysh doni, unë- tash unë me shku me lyp, nuk shkoj me lyp. Për ndryshe e lan krejt, e i pite kjo, s'është problem. Neve, You know. Se s'është problem, se... një herë u ngatrova unë, shi që ndodh. No. Se ky nuk e ka sqaru. Nëse s'm kanë thonë mu. Shi. Jo, për ato të bardha s'na thot, nëse dikush nuk ta thot gjë, unë menova Mirë, që na okej. pëlqen. Është shumë. Do thonë ka katër paketa e kanë bë, ha? Po. Nice. Kështu me. Kështu dalë. Ama thjesht, Tri herë du më 36. no, nuk ka të bëj për shembull me njerëz, thjesht bro. Benitës duhet t'i dorëzojmë. You know, atë sen mas miri, Ka like, vajzë tjetër, I can jo, play kjo, naive. ve. I can too. And then, I know. I know. And like not getting, ose getting it or not getting it, ose ata qysh të, qysh të më favorizon mu unë e marr. Exactly. Në fund ditës, komplimentet e kështu. Po, thjesht, nëse ti menon që kishin pas afekt fjalët e njerëzve, që edhe nëse kanë deri me një pikë, You're at some- limiting it. at qysh? They have, they make you think. Qysh they make you limiton. Ja limiton mundësinë për me ta ndryshu ty Of course, unë që tash më herët, unë I, I, You're considering. I take, I take them as compliment. Everyone considers them. Yeah, exactly. Like you do, psa, apo më apo në ti që se di që nuk i konsideron për shembull të fjalë që ti thotë sa sa e kështu and the others, për shembull sidomos persona që i ma close mas meje, of course you do. Sa, mu, ajo vetë ka thonë edhe ndërsi është. Ti je fituesi për mua. Po okay, I Still know, doesn't which is fine. mean anything. Edhe Po, I know që it edhe it edhe it means. Trust me, at some points po. Okay, you can tash s'mundesh e I know. te kjo sidomos me thot E di që një person nuk e cakton as kur gjo, that's obvious, po për shembull like Bro, it uh, it shows that they komentet e appreciate you. njerëzve, That's a, komentet e njerëzve ndikojnë. I don't know, bro. Nëse you can say it, të shtin me menu, Kështu e si them kur kom, sinqerisht, komenti kjo i pjesë. Oltës, për shembull, që you just admitted earlier që ki mujt, për shembull, që Unë të kam thënë kam mujt, po e man, you keep that. I have it, but Yeah. that's not changing it. It's not changing it, but et me një pikë lën me me menu edhe për shembull ndoshta kur dalin të situata ju thu, ti thu që okay, maybe she had a point. No, bro. Atë i bjen si me qitë një foto, me i pas 100 komente, 5 komente negative. You know what, 5 comments on 100, so maybe I should delete this picture. Jo. But you're still thinking it. Që ato 5 komente, nëse tash Po, ti ti veç varet sa janë rëndësi se. i kushton. Në mendje tone. E, po, po, at least Që you're mu më ka thinking ndodhur, it. Për shembull, se unë paktën këtë pjesë të rrjeteve sociale. Ty prapë po të lënë do me thonë me mendu No. të ato që should I delete it or not, ose like, Po po normal, bro, që unë ta them ty një fjalë ti e dëgjon, masani ti ti vlerëson a më dhën rëndësi apo jo. Po, it's That's your, this- your part. po okay, Unë më thon jo. po I know, po ti, ti që po thu për shembull, po ka ndikim, it's not që ka ndikim ose jo, but you, jo në të Lionës, jo të mijat. Kështu që s'po mundem me të thonë, jo si kam këtu me vete. Klodi s'ka hiq. Më kanë pu as mos Se bardhat jo. Jo, unë e do që s'kemi, s'di pse. Aha, okej. Unë harrova ta marr edhe fustanin tjetër. A më thjesht, nëse, bro, nëse kishim pas efekt komentet e banorëve këtu mrena, çka thonë, qysh tek thonë, se kishim pas që tash, No, we would be different. Trust me. ha? We would be different if they had Exactly. Apo den, normal që sikur ti, a den, you can say sa do që modest që je dhe që nuk ka ndikim, po e merr o vlla një kompliment ku ta bën dikush që të vlerëson. Yeah. A din s'ka absolut kur gjë të keqe në fund ditës. Let's leave këtë sene, për shembull që dy ti dinë që it feels good o vlla me marr komplimente të mira. Po, more. Apo den, ka raste që për shembull dhe it makes you për shembull ti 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 bro I don't like ti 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 je mirë, ti je mirë, ti je mirë. It's I know fake. who I am. Yeah, exactly. I don't need everyone to tell me. Apo den. Po, për këtë arsye po them atë I don't need people to tell me. Po këtu they're gonna tell you sa ka ndikim, po thjesht sa unë ka edhe ndikim e vendosur na. Okej. A katër, se treja dash, edhe një më ashtu. A më thjesht, e, për shembull, edhe kur ti thojnë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sidomos pak a shumë të njëjta, you start like, what's happening? Yeah, Apo and you din? did. Who did? Start thinking. Për çka? Për koment. Për qëto? Kishe No, bro, bro, no, bro, bro. I vetmi sen që e thojnë banorët që mu ma ngjall një farë, a thu qka, është like, a, a, që ta përmenin outside. Londrim 4 cigare. Po, Edi You know? Mi dispiace. këto janë telit. Okej, 4. Nga Eli? Ne Londrin s'ke pse ja marr hiç se ja marr. Unë e po. Jo, It's jo, okay. jem unë në rregull, Po. pastaj Okej, bëni mos çfarë tani. doni ju. Për çka kem të fol? You did. Like the opinion is uh, saying që unë po të manipuloj ty. Jo, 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 diçka tjetër bre kem. S'e di. Unë Mendova që ishim atë. No, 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 it was something else, prit. Uh, oh, zat ku po vinë qështu me për këto cigare të hamumit. Uh, Kanë ardhur cigare dhe si ka fshi ju? Ë, është dhe bia, a? Prit se jam këtu për moment. S'laj me fol, s'ke qa ma. Me dalë natë këtë një tjetër. 4, 6, 8, 10, ah, okay, I know what I was talking about. 10, 4 për... 2, 4 nga se si 4, 6, 8, 10. Tu është 20. Outside. Ah, Jo, jo për vete, për ju të dy. I, outside in what sense? Prit. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 4 i ka bia dhe 2 që nuk i dha Edi. Hajde, it's okay. Dëgjoj, ë, po duhet të bia është në vask tani, si ja marrë do. Po ja marrin masani personat kush Okej. folin, Ja, s'është. prej bias as që i du. Hajde, it's okay, në fund ditës le ti No, marrin. thank Po you. jo, do dolçe prej bia. Mirë. No, okay, Nuk që, i do edhe ma as ti. mirë. Merja ti pra. 16, Merri ti. ja, 18 edhe 18. Urdhra. Merri Klod. Klod, 18 Oh, fuck. edhe 18. Sorry. Outside what? Në më thonë, i vetmi sen që, që, like, I care just kurioz, është për shembull që ta cekin, këta që janë him mas, like, ti je jashtë, ti je jashtë kështu, ashtu, ashtu, sa për si, ka, like, që ti thonë qëtu sene, ti je krejt dikush tjetër jashtë. Se unë i thash edhe, like, what's happening outside që na se dim, edhe pse e theksojnë që ka shumë. Po, like, I në raport, I sen nuk ndron, like, thjesht kuriozitet që it makes me like, what's happening, bro, who is he, ose, si kur ti që me menu, like, who am I, ose kush është Eli, se we don't know each other. Jena hi, jena lidh, tepër nice, nuk pendona as pak, I don't care what's outside, se s'të kom njoh për jashtit, I know you here. Po thjesht, nëse menon që ka ndike, it's only that që, what's outside? You know what I mean? What's outside, dhe me thonë, edhe, ma, edhe Elit ma herë, dhe me thonë, kur ke lavi të përmen, I was like, oj Eli, what's outside, që e përmenin që ka të shumë. Ai, po pse se pyet Benitën? Cilën Benin? Ajo e din, për shembull, ka lyp profilin tem, informatat e mia, gjithçka para se me hi. Ask me. When I'm not here. Or here now. Okay, no, okay, pse, okay, e para. Nëse na e kena pas një raport, që ka që të afërt, why should I ask Benita instead of you? Because I've already answered. Unë, bro, nuk e di çka po do me thonë këta me kush je jashtë. Unë Oh bro, no about like qëto identitet e kësi tripave që për thot, like thjesht, se këta përmen, përveç asaj këta thojnë ti je dikush tjetër, ti, and that's like, like the thing që... fuck am I? Exactly, po Unë jam thjesht like, Klodian. thjesht kisha pas qejf për shembull like, 27 vjeç. I was on Too Hot to Handle. Po, I që të i worked- di. I worked in, res- in a restaurant 8 years. I have her. Po. Okej. Okej, po thjesht që po tu ti do të thonë që ka ndikim, I, I'm, I'm just like i vetmi sen që e thonë like outside, like what outside of love? Ata ka thonë Ludo? Jo. Jo, Ludo, jo, e kanë thonë këta që Noti, për shembull, që tha që tash ose kë e, Toni që i ka thonë që sene ju, ju nuk e njeni këta, që është e ke. Për ne dy ka thonë, jo veç për ne. Qysh për një dhe? Toni, em, kështë, për shembull, Benita, ta di prej fillimit që unë e kam pas kanë. Po. Just play the game, as I had sensed. Po. Okay. Edhe e, Toni më tha më herë që ka dëgju një bisedë që më kupton të zbu, Benita ka zbulu wow, që e unë e kam. Ade. Po, bro, është momenti që mu më prajme në pyesin, a ke pëlqim për t'i kam të thonë jo. Edhe unë të them që nuk të ka lidhje. And I'm not actually kissing someone or sleeping with someone all night like they did. Po. I, I don't feel like I'm doing something that wrong. Më thonë, e kuptoj edhe situatën këtu. Mhm. But like, Po like, what you feel, edhe çka transmetohet janë dy sene komplet ndryshe. exactly. Që du të me i kuptu. E di, and that's now up to me. Veç që të sen, analizu. apo den, like, Oh, no, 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 what I you feel, what we feel here, bro, we know. I know. Ne, Çka shihet jashtë, we don't know, qysh transmetohet jashtë, we don't know. Cila është pjesa outside që ty të ka mërzit? Cila pjesa outside? Po, outside, who are you? Oh no, bro, po çka ku e ki edhe Elin, do të thonë, thjesht pjesa që është e përmenin këta që ka të shumë, like, outside, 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 edhe i thash, i thash, like, what? Ha? Qa thash u ka bëhet jashtë, A ke vlla? Qa u ka bëhet jashtë? No, osë- I never did. A të kom pyet? Jo. Kush është Klodi? Klodi është manipulues. Thank you, that's all I needed. A jam ai që jam prezentu këtu apo jo? Në çfarë kuptimi e ki fjalën? Si person. Që e prezentu në fillim? Ha. Po. Thank you. Okej. A më thjesht. A që jemi në lojë, jemi në lojë. Apo? Olla, është në lojë. Oh, so now jena në lojë. Kë më thot mu manipulos, po kështë... Po. Ah. Okay, I'm stay to this. Jena në lojë. As you said earlier që të na jos. Jena në lojë. I know. Tash ti apet do na më nis na për fillimit. Yes, benissimo. So you know ku po du me dal. Like you asked him and everything. That's No, it. po like you know. Ne kena thonë vetë një herë që kjo është format i tillë edhe... Oh bro, uh, which But is I'm super not okay. playing you and Oh, trust me, for me. I would never, një gjë e kam garantuar që I would never stab you in the back. That's not something I do. And that's up to you, to, edhe për me mësu apo jo. It's like your thing. Of course, like, bro, I trust a lot. I do too, and maybe that's the problem. I trust a lot, I swear. I'm so honest. I just hate that we have to talk about this with everyone. Huh? Vetëm shpresoj që këtë ditë uh, they'll go fast and change new things. Because I don't want to get involved in these things anymore, seriously. Today I felt very, very bad. Shumë keq. Huh? Shumë ndjeva vetën keq sot. Kur? Pse? For real. Also, e di që s'ka ndodhur kur gjë, po, prapë se prapë. Pra, po bro, po ta them një sen. Okay, look. Të e ripërsëritje në që sa. Lajma do marrë në dhomë trefime. See how things go. The energy is not at its best. Ha? The energy is not at its Po best. çfarë energjie parë sot? Honestly, for me, Çfarë energjie? like I'm asking for a response about my thing, and Ha? if I don't get a response, bro, I'm don't know. Leaving? Ai, Klod. I told you. Ah, with Ju e gjeni shumë vjetë që jeni të zgjuar, Kush është këtu? edhe e dini që ë, publiku nuk nuk e kupton çdo humor. Ka njerëz që janë intelligent enough me kuptu humorin tem, tonin ose dikun atje. That's obvious, E kuptojnë- vlla. E kuptojnë humorin e labit, tung tung ciao ciao, amo humore tjera që bohen. Gjithë se cili pak ma person, risky, gjithë se cili person që është qëto, e ka ka një grup jashtë që e feel. Po. Të sy. Edhe që e keq kupton, si kur na që keq kuptojmë në mërz Që veti. ka njerëz me inteligjencë të ludës ose të Labinot Rexhës që vinë tani mrena dhe humorin ose jokes e juva i marrin. I Edhe jo, know. ka shumë njerëz si Labinot. Po, ama, I know, bro. E pave vetë aty tu debatu ta le të hapin çfarë do teme, po. Kështu që Për deri sa unë po ta tregojmë fytyrë, Merri këto se po e ti t'i po më vjedhin. përsërit jajtën gjatë tash 3 javë, ti thjesht të më tregu që ti nuk ke kurrgjë. A kupton? Po. Veç pse unë e them që i, veç pse unë e them që e kuptoj raportin e juve, e di që jeni funny, I know because you're not stupid. s'do me Like, you're thonë që smart. Yeah. exactly po, ama You need to be s'do me thonë që s'ka njerëz që se keq kuptojnë. Jo, jo, e di shumë mirë atë pjesë. Shiko, ma jep çak më kështu e pi cigare dhe me dalë në banjo mu lavit, me hongër diçka. ë Mera edhe këto. Jo, this, this is yours. Ta japi këto. You want it? Heke. Heke bro, heke. I don't care, I don't, it's yours. Ah, nice, nice. A mundem çak më këtë lutem? It's okay. No, take this No, that first. was nice. I don't care. Okay. Po, I don't care if you want to take it, it's yours. No, and then it's my reaction. So now you're not getting the joke, but you're having a reaction. Now I have to think about it. Thank you. Po, think about it, pra. Për çka? Për që? Ah, Okay. So, bo zor më jap ditë sot, ditë sotit torin dikuj se you don't know for what you're like agreeing. Apo den. You know what you're agreeing for. Sa me i natim ka thirrë shtash herë në ditë.